nëse shtruhet pyetja, kur i erdhi Nuhit alayhi salam lajmin nga ona Zotit që ti je pejgamber? Ti je pejgamber dhe urdhna njerëzit në rrugën e drejtë, mësoja njerëzit besimit, larga njerëzit prej idhujtarijës sovjetikisht, se Nuhi, koha e Nuhit ishte që ai ka qenë, ka jetu, njerëzit kanë jetu më gjatë në atë kohë. Atëherë sovjetikisht e Nuhi alayhi salam përgjigja, nomad të preme përgjigje nuk kemi. Nuk kemi të preme, për shkak se tekstet preme nuk kemi. Vetëm se disa kanë thonë se Nuhi alayhis salam në momentet kur i ka ardhur shpollja nga ona e Zotit që ti tash je pejgamber, i ka pasur 40 vite. I ka pasur 40 vite dhe këta që kanë thonë kështu janë mbështet në transmetimin që e bën Ibn Ebi Shejbe, edhe Ebi Hatimi, edhe Imam Hakimi e bin që thot për Ibn Abbasit, se Ibn Abbasi radiallahu anhu thot, bu'ithe Nuhun wa hua 40 sene. Kur u shpall Nuhi i kishte 40 vite, wa labitha fi qaumihi 1000 sanatin illa 50 ame. E pastaj ai qëndroi në mesin e popullit të vet 1050 vite, thot wa asha ba'da tufani 60 ame. E pastaj jetoi pas tufonit krejt, jetoi edhe 60 vite. Mirë, po sikur të ishte sakt çka prene, atë meselja ndryshon, por çka ky zinxhir që kanë këta imam ka smundja i lehtë dhe nuk është i sakt, po më rëndësi, kjo është një prej mendimi. Mendim tjetër kanë thonë se Nuhi alayhi salam kur i ka ardhur shpallja çetëri ka pasur 50 vite. I ka pasur 50 vite. Pastaj ka prej sahabeve që kanë thonë se Nuhi alayhi salam i ka pasur 350 vjet në momentin kur i ka ardhur shpallja. Nuk i ka pasur, nuk e kanë llogarit me tonën tash, vetëm se ose janë mbështet në Israiliot ose kështu ato që kanë përmendur si lojme, thotë i ka pasur 350 vite, ndërsa ka edhe lajm tjetër prej Ibn Abbasit që thotë se i ka pasur 480 vjet, momentet kur i ka ardhur shpallja se ti je pejgamber dhe thirrin njerëzit në rrugën e drejtë.